Ja, kur i themi në transmitim të drejt për drejt, të nduar të lishkues, për të vjuar tashmë komunikimin ton, presim telefonatën e parë, alo, për shëndetje. Alo? Alo? Mirë mëgjesi. Mirë mëgjesi, Levi. Ju dëgjoj. Ma Kuqova flasë. Po? Jo. Alo? Po ju dëgjoj, flisni. Do flasim, ma Kuqova të flasim, së të dëgjoj mirë. Okej, okay, po flisni, se ju dëgjojmë ne, pa merak. Jo, që bashki e Kuqovës po? Është për tokë. Pse, qëfar ndodhë aty? Aty ndodhë, është një pjanenca aty, meret me të asë gjera bërë në hi që janë presu pas partive dhe pas fushatave dhe asë një gjera nuk bërë. Dhe më kush është shqetsim? Pe anë palateve, 500 gjera ngritur palanga, garde, gjera, nuk i heqë vetëm tjerë pushtetë më zbejë shumë ata. E kuptoj, pra thoni që ka probleme me menaxhimin e territorit nga ana e bashkisë. Po, menaxhimin e territorit. E kuptoj. Mirë, më falenderoj shumë që ngritës të shqetësim, shpresoj që ta ketë dëgjuar kryetari i bashkisë dhe të zgjohet. Faleminderit, do të vijmë një tjetër telefonat. Alo? Alo? Mirë mëngjes, ju dëgjoj. Bledi. Po, përshëndetje. Përshëndetje, direkt jam. Po, po. Faleminderit. Dhe atë të parë, duhet të flasë diçka në lidhje me zgjedhjet në PD. Po? Nuk e di, ndoshta konkurenca nuk më pëlqen, ama jam qik i emocionuar edhe nuk po mundem të flasë. Qetëso, pa merak, kënë dispozicion kohën. Dhe lami më duket i pa vlefshëm për Partinë Demokratike. Jo si se lami, por nuk mund të imaginohet një kryetar partije me bashortën Ilbataren në krah. Nuk mund të imaginohet dot unë si simpatizant i PD-s. Nuk ka, e parë punës, nuk mund të jetë ky një argument. Ke parasysh është zonja një fjalë që e përmendët është një gazetar shumë e nderuar, e cila i bën der punës së vet dhe nuk ka asnjë farë lidhje. Nëse ky është argumenti i vlerësimit tuaj, atëherë nuk kemi gjë kundër. Si? Më vjen keq. Do të vijmë presim një tjetër telefonat. Alo, për shëndetje. Alo? Alo? Nuk që e mund të vendosim komunikimin, presim një tjetër telefonat. Alo, për shëndetje. Për shëndetje. Po ju dëgjoj. Ore, zotëni, më për shumë për shtypje. Po? A jerë jo në Velia. Zonjë vetëm, ju lutem, ullin i pak zonjë në televizor, si nga kryon dërgjurje. Nuk gjoni për vete. Pa tjetër. Po? Ma bështë shumë për shtive a i erion vëllia, po ka që punëtore i beratire. Po si e nga qëmëndi në televizor për ditë, vetëm a i denë me gjithë kanamatje Tiranës. Për e të punojë, a punon kryetari bashkis vërës, a së punon njeri. E ka bërë vërë mos i Paris, zdenë në njën televizor. A i për ditë, kusës a i mor zotni, nga qëmëndi. Rjo të punoj aty, është i detyruar të anaj paguat nga, edhe s'po punoj nga gjepi, po punoj nga popli. Ja je popli lekët. Këto janë gjatë ndara, edhe jashtë të kemi e tuas, kemi pak shu. Për dit, hap televizorit, vetë me Erion Velia. Kus është Erion Velia? Nuk e kuptoj dot. Le të punoj. Edhe bashkje e vorës punon. Kryetari bashkjës vorës e ka për vorën Paris. Për tani për dit televizor dhe dali. Së një i punon, se është i detyruar të punon, paguat pra të punë. Plus që paguat me merë taksat e poplit. Kjo më bërë shumë për shtypje. E para, dhe dyta. Po? A pite më, zoti gazetar, se të e djali ri. Unë jam plak. A pite me këta të huajt. Po si pranuan votat, votat u blen. Ditën, rritë e qëtësi i vendi. Në asën me makina në përshpira. Letë e sasë në ushqime. Nuk e kuptoj si pranuan këta të huajtër. Sa do në talë me ne? Në fakt, ka dhe i në kontrast mes të huajve, sepse oso bëjo diri, ata që meren direkt me zjedhet i kanë vlerësuar shumë notë, shumë dobët cilësin e zjedhetve. Ndërko, ero deputetet të raportuesit thonë që zjedhet ishin të mirë. Pra ka edhe brënda bashkimit e Europian, me që për e prejkë në këtë diskutim, ka divergjensa mbi këtë qështë, jesaj të akon zjedhe të 25 jërëshore. E piqe ka, por neve, ja unë për shemë, që nuk kam nevoj prasë një gjë prasysë, unë jam pensioniste, një pension matë, kam nevoj prasë një gjë. Në gjithës e zërshretarë nuk ka lidi me moshën. Nuk më kuptuat se ku e kam. Po? Nuk më kuptuat. Këta të uaj, që zinë pjës njënje, moshën tonë, ore si u bëme votat, ore u bleno zotni. Tër natën, bleshim votat, ditën i një qëtësi vendet.
Ja vetëm që unë ka bërë shumë përshtypje biri. E kuptoj. Miru papsi. Faleminderit zonë që ndatë opinionet të e këtu mene. Presim një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes zotë i bleti. Mirëmëngjes juve. Kemi gati një mund që fushata mbaroj dhe gjithmonë e shqiptat aty. Jo Partia Demokratike e këtu, jo aji socialistja këtu, jo i voti, jo si voti. Ure zotë ri. Unë rëthep gjithë shqiptat e jam shqiptar vetë dhe e dua Shqiprin dhe kam ta shumë e kohë Shqiprin dhe zotë atua sa të kemë prymën. Që moja si do të bëjmë Shqiprin, shtetë ligjor, të triumfojë demokracia ligjore këtu. Jo e fitoj, aji jo do një selami, jo shmë duhet me selami në mua dhe me atë lullë bashkën e fudiun që janë këta majta se tjata. Mi që se kush ka opinione vetë, nuk mund të gjykoni opinione të duaj. Ju jep një tuajnë, por nuk mund të gjykoni opinione tjerve, se kështë... Pa tjetër, pa tjetër, do t'i bleti, pa tjetër. Me gjitha të, unë i them kryeministit të vëndit që e kemi ndërruar si shqiptar 4 herë, 2 herë në pushtetin qëndror dhe 2 herë atë lokalin. Jo, 3 herë ke lokalin, fakt. Nëse ndakord, unë së e bajban me gjitha të të farendeqim në limon, bo me gjitha të unë i bëj një thirje, që otë pati socialiste, që otë kreministit të bëndit sot për sotë, që o të bëj Shqiprin shtetë ligjor, të triumfoj demokracia ligjore në Shqipria e shtu si që në Evropë dhe në botë. Ndryshje, i them kreministit, unë jam i majtë, të ati shmirë, ti si gazetarë dhe tjera ta që më të gjojnë. Por, nuk dua mëllë të nga pojo, husra, genjeshtra, hidhua të tyje, hidhua të jema thamë, do të bëjmë sotë, do të bëjmë nesër. Në qovë të se, bënë shtetë i shqiptarë, dhe bëjë shtetë i shqiptarë, se këtu është 27 vjetë rrumë palë. Dhe tjetër kisha këtë, zoti Bleti, në lidhje me atë zonjë që du kërkon të bëja zonjë e parë. Maj zonja, po ti ke 27 vjetë burë e grua në kuvënd, deputet ti, kry parlamentar, i dirë floriri. Vore sotri, maj zonja, po mirë, ne pjerë që majmë nga 100 lejë që kemi dhe në shoqërisë, të rabëjo, gjerësën nërtimin e Shqipërisë, cëpë për cëpë, i ishë kooperatia bujësore, pa më keqe për të që, dhe sotë të rabëjo, mu nuk e ka pasu atë papë personalistë, po shumë njerëz trapa që shikojnë mos stres që marrin nga 80.000 lekë të vjetra, nga 100.000 lekë të vjetra, nuk ka mundësi të marrë një cigar duhan. Dhe kjo zonjë thotë që ne unë do bëj Shqipëri, çfarë do bëj Shqipëri ti më? Ku ti merr 5 milionë muaj këtu në punë grua dhe kërkon na herë si syve, largohu një herë mirë dhe mos dira ty se Shqipëria nuk është rënja, nuk është e lirë me të, nuk është e kyre sa hanë pisë të gjithë bashkë, e shqiptarë e Shqipëria, dhe shqiptarë do të bëj Shqipërinë. Dhe i kërkoj dhe njëherë për së fundi herë kryeministit, o zoti Rama, o bëj Shqipëri shtetë ligjor, o hikse dhe t'ikë dhe apo jo, do shikoj si të gazete në basë vjetë, do të zëmë me gurë. E guta. Respekte. Faleminderit për opinionin. Presim një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Po, ju të gjoj, zotri. Desha dhe për ekranë e televizorë, vetëm politikë, dhe kërë. Politika, në në pasë politika, më në shtetin. Të gjitha partijit, kumësën, anës, më vojë votën kje dhe më vojë anës dhe vojë anës. Për minimin tim, Edi Rama, ja dhe për shtetin, që të imbi 70% ja dhe për shtetin partijit demokratikë. Si me patërpërsin matë madhe, telefonë, që mi vodhi votat partia socialiste. Si me për atë ali, e se jemi vodhi votat. Ajo, për të guja mi vodhi votat. Orte, zërë shkashët, pëse huma, që bona unë, ku bona, zërë rezultat për tashme. Ani, shumë e pa deto. Kumë si gjithë morësat në bodhin. Pa ju thoni që pretendimin për vjetën e votave nuk qëndron? Nuk jam partijak. E kuptoj. Në që drejtë, jam partijak. Të gjitha partijit, kumëse, vetëm bodhin. E kuptoj. Po që më
bodhe, po s'ke bodhe, a ke shë banin dhe. Unë kam qenë bari. Edhe, kështë këshim me rujë berët, në sot e baba, kemi mi pru berës 6 të keshin, kemi mi pru në 6 të shpeje. Në më së shmi dhe bukë mamë të shpeje. Pani, ka shë banë, zhë njëri, ka shë banë, ka një moral, ka një. Zhë njëri, s'kam asin lëshme me kërkanë. Jam pensionist, jam anish, kam asani, kam qesi të vëgjë i papë, jetë asisë e 7 vjetë, 20 ani. Minus. Unë falenderoj shumë që ndatë dhe jo opinionin tuaj këtu me neve. Ajë, që ndatë. Gjithë mirat. Presim një tjetër telefonat, alo, për shëndetje. Alo, mi mëgjesë, dedi. Mi mëgjesi. Unë jam e qunë i këtë regu qëndë. Po me thonë drejtën, njënë ca veda, unë ma ka jenë 4 muja. Kena pasa probleme ke rruga këtu ke tregu qonve, me thonë drejtën... Sa ndodha, koma nuk është rehabilituar rruga? Ja, për të qarëve mirë dhe me. Me qira ma beri se vjenitoj grua të gjifoli për kretane bashkisë me. Tu ke me gënana i 25 kretar bashkije ta mojë zhveshti, qyku në konët demokracisë. Hajde i palë rejik, hajde i palë rejik. Me thonë drejtën, kur ka ardhë këtë rafë kjo e jondelia, sa që edhe kësi tjere dojë tjetër daj. Na më lodhja dira, që problemi kemi ju, thë tu. Ne kema këtë problemi, thë shkët punë rrugës të shkane 27 vjetë një tja që zbohet. Që atë tu mërë thë? Për sa dite do të bëmë me këte? Ne kishit keqen mërë në këtë dhe palatit, do të lele njoni duhet që, sepse nuk kishin qef me e bo. Për 3 dit ka ardhe ka bo rrugën e, jo ma bit. Edhe jo ma bit për gjithë punën që ka bo, kjo djallë punëtor. No, ta nuk e konë qërë si parti, po i bi vlera që i puno, së është gjinof. Ne, tashi, mu më kaknoj se mu më përmor ujë 3 herë ditë, tashi. Tjetëri, e mërë të ujë që me pishëm dhe i afu se kalinit mistrit, tu la kalinit e tu domotet e, për tërp zotit e, një gjotë i qabot e jo. Ky, to nuk i lejnë njerëzit me punu vetëm e jo. Ka tjetëri punet me punu, lejnë mërë të punojmë, qkemë që e sha. Ajo ka aso, ka atë, vojëm me Tironën. I lajë që Tironës është sa vore, a kupton, ajo dhe kretaj bashkise ka po Paris vore, aja kujto se ne vim ka kloj ka, po ne e shovi më vla që ka po. Ore, lene mërë qunit punoj, 4 vjetë lene të punoj, lene mërë 27 vjetë në hinte, 50 metre e kira me këtë tregu qonde, me s'ke në beon, një thëshim që në beon një mjes, a i në shqip të gjithori, se i këshim komët pisë dhe balë, 27 vjetë, tani lene mërë të shqip punoj tjetëri. U thëm që kjo kretaj bashkije, është nuk e punu nga orë rrugë të duhet. Parti të shkojnë e dhim, punat bëhet për Shqipnin. Ka që kisha vlajot. Falenderoj. Gjithë mirat. Do të vjenë prisim një tjetër telefonat. Alo, për shëndetja. Alo? Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Jam një banor i Lajës Babru. Po? Bashkijës Kamës. Ka njës punimet firma për rehabilitimin e qendës Babrojt. Po? Dhe... kanë bërë një punë shumë ordinere, që do të thotë, në qovë se në hyret e palatave ka qenë bazamenti me kuotën, me gjuënën teknike, me kuotën zero, të shti ka dalë rrës 65 centim të kishkalla e palatave. 65 centim? 65 centim. I bijem më shumë se gjusë metri? Po, pa tjetër. Janë tre bloqe që janë nga 20 centim dhe plus brezi betonit që si për 15 centim. Në vejtë do në 60-75 centim. E dhe kena diskutu me ato zotrit me gjenë dhe gjitha s'kem që bëmë kështu është projekti. Kur normalisht projektet janë që gryhet... Normalisht gryhet rruga dhe bëhet? Po pa tjetër, gryhet rruga dhe sistemona dhe pasaj që otë të kohë që duhet. Pra, po të vidim me kamerën të ujë, televizionin të ujë këtu në qëndën Babrojt, shikoni se si kuraj ka qenë një minus, dhe tot, nga hyrja shkallës, ka qenë një shkallë po poshtë, të shti ka dalë 70 centim në bjetër. Jo, e kuptoj shumë njërë logikën, si po thoni. Që të thot, të vdekmi të shi i bjeme i dalë nga katë i dytë të në hullin tokë. Jo në një palatë, se të mos palatët që janë buzë rrugës kërësore, kanë këte fatkesi. Pra, do zbrezë 4-5 shkallë për me hyge shkallë e palatit dhe orë nga të pane. E kuptoj. Përveç se mund kryo dhe probleme me përmbytje në gjatë kohës shqirë. Po, si kështë, ato kanë vendosë një pilet vogël, si s'kemi piletet në përbanjën e me,
dhe stoni fjalë që kjo që të ujtën. Kuptohet, domthonë, sa jo të arsyesh me nga ana teknike që ne dim se kemi moshë, domthonë 30 vjeç edhe kështu që eksperjenca na ka trajtuar. Kush e ka tenderuar projektin? Bashkia e Kamzës? Po sigurisht që Bashkia e Kamzës ka. E kuptoj. Mirë, unë ju garantoj që do të kemi mundësinë ta ndjekim nga afër këtë çështje dhe do të kërkojmë edhe informacione sepse kjo që thoni është realisht skandaloze. Po. Faleminderit. Edhe diçka tjetër kitë do të thosh. Po, lutem. Dy fjalë. Për sa përket çështjes politikës, për mua fjala më e mirë për politikën është abstenimi, sepse 27 vjet po të shohësh në gjithë problematikat që ka komuniteti, 99% nuk po them 100%, 101% janë minus, po 99% janë minus. E kuptoj. Edhe don në për një shembull të kësaj shumë shkurt, vendosën një anë 1800 kW për fajt atyre, për gabim të atyre, e shenjë që shori ka marrë punë, për nëtë punë, me drejtojnë e keshit, me të gjithë nuk valdojnë njëri pashku, duke së rëllat, jo 25 dit, jo 30 dit, jo 20 dit, donë, dhe sa tem këtë që politika është aqë, administrata aqë rëndonë, sa nuk ka ku shkojë. Për menimin tim, është abstenimi, është gjua më i mirë. Faleminderit juve që i ndatë qëtësime të uaj këtu me ne. Presim një tjetër telefonat. Alo, për shëndetje. Alo. Po zonë ju t'gjoj? Alo. Ju t'gjoj zonë? Një mëgjesi. Një mëgjesi. Bledhi, më mjetë. Një mëgjesi zonë ju t'gjoj, vëtë mullin i zërën televizorit. I herë mas pari kom me thonë e gëzot të tërë në diroma. Edhe në kështë të buku shtetin qiptar, a i kom i ba. Sa punëtor e është i zoti e të në shkua bo shkatrimi, a bo janë bo pej partijës demokratike. Edhe, e jenë vedia ka punu sa s'ka ma, une jenë të pëjane, plak. Edhe jenë të vetë e katër, ta pejshë të ujim ku këmë bëtu e më drëpuj. Edhe asin e nuk ne ka vanë kush të përkën kanë vjedhë votat, votat asë t'i ka vjedhë kush, asë t'i ka blje kush, dhe t'i ka fitua me zështis, dhe s'ta është punëtor. Në kosë t'i ka punëtor, kumë është e dirama. Edhe është i zoti për tëmë shqiptarët, qëtë, edhe i zotë fitohen e falem nësës për kom me folë shumë për nuk për flasë ma. Se për e nga vemen dhe dikuj tjetër e ty falem nësë për e fejës të më dhe këtë. Falem dhe ty u për telefonatën të uaj. Haj, shmët. Gjithë të mirët. Vjojmë presim një tjetër telefonat. Alo, për shëndetje. Jemi drejt për së drejti në News 24, do të presim një tjetër telefonat të në koha për të zhuar. Alo, për shëndetje. Përshëndetje, mëngjesi, u dëgjoj. Mëngjesi, si jeni, mirë? Mirë shumë. Të kaloni. Faleminderit. Tani dëgjoj me vëmendje këta nostalgjikët që flasin. Ai Vlonjati para 2-3 folxhe. Po? Dhe qa është për pensionet, që i kemi 70-80-90, to kam disa vjetë, vota tani ishin, votime tani ishin, pse i votoj? Me shpresën që du të rritët pensioni. Po, që i shpresë? Kjo shpresë ishte para 4 vjetëve, para 8 vjetëve. Para 3 ditës, doli njeri dirë gjithmoni sovrani foli. Për zjedhe. Dhe po foli sovrani, do thot që të paregusit e tjera, do thot që janë regull si pas ti. Nuk flitet që. Edhe një para folës tjetër aty. Ta të gjithë nostalgjikët e komunizme në veri. Kam dhe një vrejtje pas një emision më bërëm, base po dalje është teme, në më falësh. Oke, bolë që të njemi himë brënda diskutimi. Edhe nuk e di tani për punë e fesë. Po? Unë vetë i përkas fesë ortodokse. Po? Po, që të diskutoj për fenë, më falë edhe njërë, Diana Quli, me atë Iris, Luarasin, kur prindrit babadarët e tyre i oqën fetë për para të dy zonja nderuarët mëslimane. Në bëri shumë përshtypje. Që bën një debat bashkë me të dy ato. Ato nuk kanë moral, si rumos edhe Diana Qulinja. Të bën një debat me ishin dy zonja shumë nderuarët mëslimane.
Nuk e di nëse më kupton. Jo, kuptoj shumë emisioni që mbron. Të më falësh, por unë këtë mendim. Jo, është opinion, pra që kosa është i moderuar, është i pranueshëm. E, po, nuk mund të flas ti me Diana Shulmir i kur ato prindërit e tyre hoqën fen. E kuptoj. Mirë, ju falenderoj shumë. Jemi se jemi dhe në limitet e fundit. Më falë se dole atë me, po falinderit. Falinderit juve. Presim edhe telefonatën e fundit. Alo, përshëndetje. Alo? Alo? Do tentojmë një telefonat fundit për të mbyllur. Alo, përshëndetje. Alo? Po, mirë mëngjesi. Nga Belqi, të thonë nga Belqi. Ju dëgjoj, flisni. Po. Një edhe jam pa punë, pa lekë, pa ujë. Në Belqë, në Elbasan, apo jo? Po, po. Pa ujë, pa lekë, pa punë. Këta e paskisë vërë asje fare. Ta e kisha, ju bashkë. Faleminderit dhe juve që ndatë u përjën tuaj. Këtu të ndërë të shikues, ka përfunduar edhe misioni për ditën e sotme. Më faleminderit shumë që u bëtë pjesë aktive. Ju le takim sërish në orën 19:00, emisioni që ndërë informativ këtu në News 24.